Hej som bera me sër prapa dhe me një video, ade mikne, okej okay, som bera. Nësë dërni me pa ma shumë video, si që kemë sërni me bo like, share, subscribe. Edhe som bera, poshtë në description i keni dy promo kode për dy veta. Dhe thët ka një promo kod që muni ju mi shfrizu, dhe thët për me marë sa në frinë që të në website. Kështu që më sërroni poshtë me shku në description me përdor linkin tam edhe mi marë ato kode. Kështu që som bera, prap jena në Panda Skins edhe i kena 2682 dolar. Në videon e kalume kena fitu dhe thët një par dorë të 1300 euro që hala jam minus, edhe pse i kom shit hala jam minus një herë edhe sët sëmbera që em të dosht me bo është me hyp direkt shumë fort adhe në kështu fuqishëm për shembull a muj për pak s'po mujsh na mi hop 10 kesa me 10 kesa bruda unë kisha thonë që garant bajon o oh, bajonet fade i brud sa koka është 1400 po 1045 koka kjo 700 Armed, bruda, kokën të forta, po nejse. Okej, okay, këshyre, Meduza sa është 1500, ha, okej. Okay. Peshofëm sobera me 1361 dolar dhe thët me hop veç një case, shka mu nësh me fitu. Kështu që sobera ja bojna open, 1300 dolar i kena shti kështu fuqishëm, me këshyre se qana del. I shola më del dishka që për shamull që së më ka dal kur, për shamull një Tiger Tooth ose një Classic Fate kisha thonë, ama më do këtë nuk për më del ka dejqë. O, oh, telën, ja, knena, knej. Nimi e shta, o, oh, Së më bera, adin që pja bëjna sell. Pja bëjmë sell, prap i kena 2300 disa dolar. Kisha thonë tashti prap me 1300 dolar pi hopëm edhe 5 case atjer. Hajde tashti ma je bruda bajonet fejdin. Ose Slaughter Knife-in, ose Fade-in ma jep, ose Tiger Tooth-in. Ajde, ajde, ajde vlavi jam, ose ama Meduza-n. Ajde vlavi jam, ajde vlavi jam, ajde nalu që tu vlavi jam. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, jepi, jepi! Mo bruda, okej, okay, 1300, haaa. Adin qa, sombera, sombera. Pashkoj me olin, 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 duhemi me kop diçka fuqishëm, bruda, duhemi me kop diçka fuqishëm, ja kena me kop diçka fuqishëm, ja kena me zhdryp full në minus, bruda, ja kena me kop për shambull fuqishëm një 2-3 bajoneta, brud, ama pse nuk jem të e pas një bajonet, okej, okay, një M9 bajonet që ku është, ama që tu znalet, ose nalet, ja s'nalet, oh my god, që kjo, oh, kuku, forearm, shkar sa një ma i shtrejt, uku, bruda, që kjo dorë ke katastrofe keqe, kjo dorë ke katastrofe keqe sombera. Pishesëm prap 1800 dolar ta shikom. Hajde dhe 5 tjerë, hajde be ama një Meduza bre. Ama be brut një Meduza bre. Fire Serpenti, sa përshkon këtu? Facture new 700, 500, Meduza, okej. Okay. Meduza prap ma nice, me më qëllu Meduza na, ma nice. O, oh, Fejdi, jepite Fejdi, jepite Fejdi, shkote Fejdi, mo be vla. Sa kjo dorë 1200, 1200 dolar, bruda. Po shkoj miner, sombera, po shkoj nan miner. Sombera, adin shak kena mja bo, që to, pja bëj me 5, jo, pja bëj me 10. Edhe veç e shtu pja bëj na, begin, një. Wow. Po shkojmë të që kjo, begin. Me sa ja bona? Me 10 mdo këtë ja bona, një. Wow. A jetë lujt e gore? Ule me 5, ule dorën me 5, ma shpejt, ma shpejt. Një. Aaaa. Aaaa, josh. As një una në kom ka qëllu. Aaaa. Aje të lujt e gare. Aje kalun e gare. Oh, sa keq. U desh me shti ket all-in, edhe veç një herë me prek edhe me qudor. Veç një herë u ka desht me prek, bro.
Bruda, unë shkoj te sharki, i hapi 10 sharka për 38 dolar, edhe mua më qëllon tashti, më qëllon Dragon Lore, më qëllon Qëron, hajde de, më qëllon Dragon Lore, hajde ama një Dragon Lore, hajde se kom hin minus, hajde ama një 4 Dragon Lore, pra hajde, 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 ja 4 s'mi jep, s'mi jep 4, ja, ja. Futja sell, sell all për 4 euro, kuku vlaçka, kuku. Ma pa fot se që kjo dit s'ka bruda. Ma pa fot se që kjo dit s'ka. Hajde një Dragon Lore, hajde, s'ki ka ik. Në fillim u ka nol, ku josh, as ma ka marr menja që nolet në fillim. Hajde një Dragon Lore, hajde një Dragon Lore, hajde një Dragon Lore, hajde një Dragon Lore, hajde be vla mos lyo e gore, ama një Dragon Lore aty, hajde se kom hin minus fuqishëm vlaçko, duesh me madhon një Dragon Lore, që jo një mi je 5, që jo 5 që ta shtisi për shërë nërët, nëllët dhe që kjo rani, dhe kjo rani kënej nuk është heqas një Dragon Lore që a thash brudave që ja fusel, ja bëj open, hajde, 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 kaj. Jam dze keq, jam dze keq në majnjera, u deshtë veç një me shti, edhe veç një herë me prek, dhe të të kejt all in mja, bo, ama një Dragon Lore, ku josh sa për pak, hej, o bruda, veç në minus jam të shku. Shumë keq, bro. Ekstrem keq, bruda. Që kënina sun mi je, bruda, 4 Dragon Lore, mos lyo e gore, bro. Ja, ja, mdo këtë duna mi andru pak dorën kësaj. Mi a bë 5 copa, edhe që me mshku që shtu, kisha thonë, ama jo, pra prendom koka. Ka, ej! Qysh mërë mi hup qaq në majnër, qaq herë me hup une në majnër. Ajde jepi, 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 që nuk shkon këni, nuk shkon. Si për shërë nuk shkon. Për shërë nuk shkon. Hajde më rama një Dragon Lore. Ama një Dragon Lore, hajde, hajde. Hajde be vlaçko, ama një Dragon Lore bre. Ama një Dragon Lore, s'ko Dragon Lore knena. Knej nuk shkon. Sambira, pa më qëllu një Dragon Lore sërë. Open quickly, s'ko Dragon Lore. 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 Open quickly, s'ka Dragon Lore. Open quickly, s'ka Dragon Lore. Bëni dhët, open quickly, s'ka Dragon Lore. Open quickly, s'ka Dragon Lore. Open quickly, s'ka Dragon Lore. Edhe 100 euro, bruda. Open quickly, s'ka Dragon Lore. Open quickly, s'ka Dragon Lore. O, zoti madh. Open quickly, s'ka Dragon Lore. Parët e funit sëmbira. Ej, nuk e dit ashti në qëtë video që një të e po ju, a jëm në thtim, a jëm trip halo, për du me thonë, a kom shku në trip halo a jë, jepi, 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 be vlasë e parët e funit. 5 euro të funit, shka me bomëre me 5 euro. Kuku që sa se kom pa bjelancin që shtu... Jas pas në pare për kërë rejven. Sun pi bojsh në edhe 10 video atjera. Me bo depozit ashti s'muj. S'kom heki me bo depozit. O, zoti madhë. Qek, 0-0 bilancin e bona. Një Asimov, më qëllon. Një. Së më qëllon, jo. Ja, jo. Së më bera. Ngulla keqë. Keq u gullë o së mbira. Ama një Navaja Knife. Brava, së Navaja Knife nuk kam jep.
Asna vaja knife nuk më jep. Ja, u kry. U kry Sambera. U kry. Sambera, faleminderit shumë që e keni po qëtë video. Shpresoj që dejnë qëtë pjesë që tu, se pasdite kom inqizu videon që ju kom thonë njom nuth tim. Shpresoj që nuk e kom bo spoiler para vaktit. Ishola kom rej fix dhe të te kom bo planin fix. Kështu që Sambera, shifëmi pak ma vën. Njo, s'pedi kur. Nese s'pedi deri kur dalin që ta video. Nese, like, share, subscribe, shkoni posht, përdore një promo kodet. Dhe nëse nuk ma keni përdor qëtë linkin për me bo depozita ose me hin website që të në Pantaskins, po shte keni linkin, për keni linkin. Faleminderit shumë Sambera, i dua shumë Sambera, natën e mirë, bofshit edhe, bye bye.